Pretendojmë që jemi miq. Mbas e kam pritur për me ta thënë se jam akoma duke e parë. Po çfarë lidhje ka më? Prapë, nuk thuaj më. Nuk e kam fare për atë gjë. Më dëgjoj. Pse të dëm? Ja, shko çfarë bën ti? Më kush kjo më zon. Edhe kjo më dëm akoma më shumë. Kjo më dëm akoma më shumë, dhe ti e di që më kam drejt. Më le të thonë më çaj thua vetes u, jo mua. Mendoj që ta kam bërë me tavolin, me tavolin, jo, a ke bërë pat kesh. Po pra duke diskutuar, ai më tha shifë, tha, dëgjoçi, më dëgjoj. Në tavolin, kur jemi shokë miq, shoku ngrihet. Me unë të ula. Më dëgjoj. Në atë pa tutë, në fundë, në dhe me atë që bë gjëbë, që po të thori? Të ula. Ku ma dhe respektin atë? Nëse ti e matë respektin kështu, nëse kjo është mizura jote për ta matur respektin dhe shokut, e ke gabim. A, në tavolin shokut të thotë që a dojë më. Të flasë me këtë dojë, u, bëm batuta për mua, që po të thotë më? Po se është batut për të ullë. Që të batut e fundi shbërë e ti si shbërë për mua, ma thërë edhe këtëve kokës e thema. Që ku t'ja theti? Mirë, okej, ma hatë më vendë. E ti që këti, ke një gjithë të keshë, e ti që këti, që ti nuk pranon. Nuk pranon ti. Se unë po bëra një gabim, dëgjoj, unë bëj gabim. Çfarë bëra që të ula ti? Ma dëgjoj, më dëgjoj. Të ula. Unë po bëj gabim, unë po të bëj gabim, unë them fal. Them fal valla. Tu jemi njerëz, o valla, bëra pa dashje, më falo. Nuk e kisha për qëllim. Ti s'bën këtë, ti bën tjetër. Përse të vret ajo fjalë ty? Çka bën ti? Ti jeton akoma më keq. Unë s'jam tu di çka keni pas. Derës nuk kanë nevojë ta di njerëj, jo, rilat. Çka bën ti? Bën këtë gjë tjetër. Si ta marrë ti gjë? Si e? Qo kje? Mërzit. Ta se nësër. Oj, Ina. Ka shumë që e këtë. Ka të fuzi e këshu atë shtirë. Ka të fuzi e këshu të marë ca roba atë shkurtra. Sot kjo dit ka shku... Ashtë ullje? Ti mendoj që ishe duke ullu shokun? Unë nuk e di ashtë shokun. Ashtë nuk e di ashtë i dit. Thote Juli, shifë si përshikojnë këta dy. Ejdi me dhe i thashun po, i thashun ka një trëkën që nuk e di. Okej. Që Fationi, se po shifëshin këta dy. Okej. Fationi e pëlqen Ejdin, edhe këtu tani po bëhet një trëkën. Edhe qeshëm, kaq. Së është më bosha që më... Po, e pra, po thoja, pra të lutem. Po, se dita për shka është. Po, për këtë pra. Që sot vjen. Tu e të vi këtu, jo të krevatja sa, hajdi këtu. Po, dhe sa e qërë. Se energje keqa. Jo, se dita është se qa. Për këtë? E, ti ti djekë kjo gjë, për që të djekë? Që të dhamë? Gjë, mësë është... Që është për të këtë? Jo. Mësë është dhe? Në është amë dënë që ti me e ditë dhe me e thonë. Kushtë ta për kanë? Kanë e përmeni? Riken? Po thamë. Mësë është që kanë një njënë për ty? Për mu, për jo, mi zemër. Aj, njëtë një që bu me ty, bu me mua. Jemi shokë. Nështë të kështë më gjithë ashtu, një më një pak më ndryshë. Për ka është reagim shumë i madhë. Për këtë për i qëtë vogël që unë ngrej shoku nuk e ullë. Ku të ulla unë ty? Ku është ullja ty? Jo, së është ullis, do më thonë. Po e pra po thoja. Për më folë për një flert të që ka ndodhë. Ja, shisim. Ose ka pas ditën e ngarkuar. Se s'ka fajrë. Ose ka me ty që ka më vjenjë. Edhe se si e ka marë. Po thëmë. A e ke pyt në jërë? Për qa?
Nëse shkon njënë, daj te? Daj me, po jo, shpirt. Kemi shalt njëri tjetërin, që thua? Ko di unë, që dhjetë? Me e pyrë. Hajde Romeo ma shpejt. Hajde Romeo, zës kemi ku. Në se regulohet, veç i vinë ku. Se është gjë koti.